Ja nisam sužaš vetina. Stronzo. Šta to me zon stronzo? Ton me osirisa je. Pa da ti me osirisa. A da nam oštuju, ja mos mu oštuju. Moj. Ko še ga mora, to ni zečen. Kuku, ko še mu oštuju tih to namo. A da ni mu ši... Kad ode? O, kako? Kako? Čako... Ma hinen buri pari. Ma im njuda pani ti četiri. Koji je na ljudima što? Kaj je na iti ne bre? O, bre. Kuku, a ti kak je na me galjušta, štunden? Ma zdi da, bo. O. Čakav je koga tona? Ajde već drejt će što će. Već drejt. Već drejt, mo sun dalj. Mo sun dalj. Momo su kveta! Kuku je da je. Dugo će to bre. Već što će drejt na početku. Ti. Kad ule idu ti one. Hajde staš vjeni vrom ti. Ti je povori. Kuku. E kaloj ti kuš bile. Ja. Ti. Ha! Ih, mladej! Čaka bot, mrglo! Čašto, škoni ne prče si. Momo su kve! Mom, dalju, dalju! Kuku. Betem naći tu, a? Meć što, eki niter prvu pak, a? Meć ka? Aj, po kve je šo? Meć je sto zbur, musjec. Aj, ti ja potom već drejt, a? Mundo, bak, bhle, mundo! Če? Odmo ste, bre! Ademo! Klep! Aj, kada to šlo, poki se. Čekaj, opet je njef, ili ku? Moska bo. Mo! Koti! Koket koti, a? A, krkuš se kaka lju, a? Po, une, če i dvita hera vaš će pekaže. Pruta! Ti riber na skore. Ma more, ej! Ko šmo štiti? Odpličen ti bunga bunga je vrlo zelo. Smundaš me dalje, a? A smunda ni pa štiju, a? Ko še hoće tad borne, bre se mu štiti? A ti? Ti im ki štiju, a? Ti jam... Ti jam ela. A, more pisa. Ti jam ela, ti jam ela. E kaljuva, e kaj... Ti jam ela. Se kaljuva. Hade klet mu, hade oselim. Oselemo se, ško? Čarbre, ću što ti... Ih, moraj... Kuku, ungulja, čoš, ej! Čoš, unguljerin, čoš! Yes! Čak, oči, kisi pa moj, yes! E, kaljoj, zar, lisi! On je kaljova. Demo zboj gore. A? A, bre, čuva, žubi. Pođi, Marti, čo ti puštaš? Nama, kačer. Jo, jo, je kaljona, je kaljon. Šta ti puštaš, šta ti puštaš? Uha, so ne, dut me škuje. Aj, ki kaljuli s nime, a? Pođi, Marti, pođi, čo ti puštaš? Pođi, čo ti kaljul, ti daš besa, daš mas besa. Ti daš mas besa, ti daš besa. Daš besa, daš mas besa. Čere, čere, hvala bi. Ik more, aaa bro. Bravo. Mo! Mo! Kuku, kujo mra, ej. Ej, kuš mu da me mora DNF? One. Duon, treba jet me kalju për me on grđinja DNF, bat. Ani. Čere, ke gaga, ej. Ty t'bje me prej, se ane ma shum. Po de? E ku... Njën, su t'mi gra këtu. Krej që ato nga qosheve. Ti si italiani. Bic, Berlusconi. Put! Me të nërë, zë dhe qërë. Shko more të nërë të tërë. O, a dhe një që dy herë dhëtë me kry që asen? E di? Jo, bre. Ndajle, ej, ndajle. Që one vi për zdyti, e kalli. Jo! Aaaa, për pakej. E shak, pra boj qëto, ik, shëkej. Sa letë mërë ta shumë veka?
Po, ta është djenë ljetë. Ujt, ujt, ujt. E di që është do të me kry, po s'pi u kalzaj. First person, ha? Qau, bo. Jo, first person. A din aty që do të me shku penaltit me ra pak të poshtë. Eq më zbirë, veç kroj drejt, se nësa. Që është penaltit pak të poshtë. Qak i thonë, ta... A din si cipsh? Ja, në unën. Që do të me jep ta indjath pak për me ra ma poshtë. Që aty veç kroj drejt, eq më stani, se nuk rëdzohësht. Mune i kataliova, që të te. Kur ty e pëshgroj veç drejt. Po thush, ha? Po, po mire valisi. Po, edhe une e kataliova dhe njështash vëqë se ka pa checkpointin. Asone, shkoha bo shtu, apet të hitlingi ta. Hajde, shtylla që tu vesh. Që, kaliova vëq... Ko? Ka dole ti orbër, ka dole tash! Se e dhim dyt! Ik! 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 Orber! Qa, ku, ku, tre veqë tu, ndjetash, ndjetash! Ku, ku... Ku shenë s'vjetaj? Putaq! Ma mëre posht! A, destronë se... Kërbëllis e ka ljove? Ja, ka për ti da ka njerë e kështu pa u shalë! Që rejnë, stadion tenisi durasa e! Drejt, hajde! Drejt, që ashtu, te bosht? Ves drejt, gaj! Të majt! Po, ju atë shumë të majt, ma herët! Ha! Që ku shkova? Arber, arber pëse më shtime? Aaaa, s'po bëj kamera aty, ha? Ku është shprast? Jo, de? Gëm, hajtë. Graj drejt! Po, drejt. Es të nalt. Graj drejt, s'to drejt. Që ashtë? Es të nalt. Të nalt. Të nalt. E kaljove. O, shuj. Djath. Djath. Djath! Ku djath, burë? Ku djath? E, po është. Hiii, qa heka. Kaljaj, kaljaj. Ku shu kë? Paulo Itali. Sa e hini dikush, a? Ky, ky, ka, ky, ka do, ky, jaranat i ka për Italis. Stronco. Stronco, ku, s'ka, co? U tash mërë, vlo? A drejt që shtu të nelte, a? Hadi kako, drejt. A i hiti këto të ceva, Lisa? Mërë ku i të shku? Po e kum kryo, në ati. Bravo, Lis. Baba Lisa. Alibaba. E, vesh, më zgaboni me prejk djatas majtas kur hypni aty, vesh, bëjeni gazin edhe hecni. Si të prejk djatas majtas, hec. Ku shumë të dzej? Djaf. Une, valla. Ta është po shkojmë na. Momre? E, që tu, që tu s'kuj hiq me asi. S'muj me kalu që tu. Momre gaz, shkaj tu bo? U full gaz o mërbur. Që e rra une për dytën herë? A e moret e Osirisin, a që shkjaj? Po dhe që ashtu që shkallypaj. Oriz. Olis, olis, kjo mapi e lisit është, olis. Hajde, jepin djath që tash. Hajde, tash, për dytën herë, po këshyria... Për dytën herë, qka ka bua tash. A përshe? Oh, ku ku. Shko nëjnë, bre! Ku? Ajde, orbër. Ku shesh me kërtë verdë? Kë është, kë. Klen, kë. Jo, unë jam e të gjelë përmë. Jo, mra të jo. Tuta. Man të majtë. Ajde, tash për ty të nëherë. Ashtë, babë. Ajde. Fryë, gaz, babë. Mosu ndalë taqë! Jo mra është ndalë... A, ku hypa që tu? Ku hypa, ku jo mra është njëkë? Për dy të nërë tash për mbjerë ma zërë! Kyherë, ja beka shumë poshtë, ja shika shumë ndalë. Ma ndalë mëre? Para me ndohë për dy të nërë ma zërë, a? Që ke majtas, lesë jo djatas. Po kjo s'din, s'din kjo. Ja, ma për të nejti keme marë boostin. Që, që, që,
qështë këtë bëjnë. Ma bre aty mëre ej! Kuku! O, o bre po dhe hajti mëre tim që në gojnë. Ma njajt ma poshtë. Edhe me që alo që tu. Unë e dyta herë e vaq. Ani dhe? Ma aty bre! Ma në qësh bre! Qa u poshtë ashtu? Ska që tu qek po që hiq ku zho? Ku? Kur s'ko me kryo ato e? Qëtash karambolaje që du? Kejtë rren. Ku? Mama su këtë ta qi! E shtiva diken. Qo bo? Mama su shtiva. Hajde nel. Qi gago? Edhe njëherë bre. T'lut na, tash, tash ose kur, tash ose kur, tash ose kur. Kur, hish? Tash ose kur, tash, që kjo është ajo, tash! U kry, eca! Erove. Jo, valo e kalova, për dytë e nere. Erove, brejt, që tu me mu e kalaj. Hajde, tash. A ki kry dhe dytë e nere? U ja? Manet, ej. Manelt, more! Ha! Manelt! Ha! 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 Jo! Shko, maj! Ku po shkon? Kak! Ku, hajlo që tu jemi! Kak! Hajt, se skotër, tash! Tash kur e kalon edhe kledja e kalove, po, dikush e kaloj! Kuk! Kush e ka kaluq, tash? Rota, mrav të kanë grej! Kush e ka kalu që tash? Se kalu? A, bre, po, po, dikush e ka kalu? Njëherë e këm kry patu. A, gago. Që tash e ka kry dikush e këm patu këcy? Zdikush? E i me kry. Ku, kush e ka thënë end? End? Të gago pësë. A, deshë e qërqe, u kry finish. Finish! Finish! Kush u vesh që shtu sigur? Që të lu që tu? Që shmë tu? Gaga në është e ka marrë, që t'ja s'pja shemi, në? Shike gëtë. Ej, gaga. Që që dikush me... U duft më rëdzu ato mi a marrë atë motorin me 4 rota. Ani që shkijesh? Mo, mos fishkloni ej, se i kom digju se t'mytët. Po koncentrohuni në loj. Mo! Njoni u thy! O, bol, marat frym! E, që është me marat të nelt? Kuku! Oho! Bebo! Ma, ma sërgjës! E, ma, e, largo pak mikrofonin, dikush jo ka... Kuj, sa ti jo mërë vla unë, asë sëtë që më ka di. I treti. Vala gago, ka të shkën qaj motore, e. Qërë e tash? Bravo, e kapëm që to, edhe tash mundë më janisë. Qësh ku shë ka të mytë? E që tu pak kena mungullë. Ka dole. Qërë e! Qa ka bënë? Ma bre burë, ej! Halo! A e një tranua? Ka dole që tu? Pse aty? Pse mre? Po ku? Ka dole mos ec një shpejt ej! Qa me bu umru që tu nërë? Groj ka dole, hajt! Groj ti me kapuq, mos u shtyni ju, mos u shtyni ej! Mos u shtyni mëre! Ma bre lis! Mos u shtyni aty mëre! Hajt bre burë! Që kjo lisi si mi pas skrejat në bëdh burë! Po dhe? Ku hate ta? Mos u shtyni! Kune ja? Pum! E këtu shka me bu? Kalo, vloja edhe u kry. Pretash, mos u shtyni e. Qa ty? E shka me bo këtu? Ooooo! Shka me bo? Po, po, qa, qa, qërë s'ki shka me bo? Ha, Delis, ha, Delis! A, ungre bëdhve, shtaq. Gago! Lërgohu pa, ka dhe ko, et. Su dhjem marre. Aaaa!
E kalova jo. Mota. A që tu e nga beton, a? O së kena qa me bu, mërë që s'ki shoj. Qo rotën mërë vloj edhe e kalon. Jo mërë, po ku me shku? Ne, që shku me shku? Ah! Unë së më mi që rotën. E pse e ki marat motor, shajt zë pa mrejsh. Unë e di që së ne jetë të më shoka. Orë bre hypi. Orë bre hypi. Rujtash! Bravo, zemrë! Më bo që tu mbas mazi, a? Qërë që shu bohe? Puta, shifshia! Hajde, kleti! A më do një pari, nisu, hajde! Veç më zemrë. Bravo! Hinim që tu? Ej, lemon njerën s'ko faj njeri pasur ka... Kuku që kena... Që tu, a tash, a? Zorë! A po porzët juve kur anë i pasur, a? Jo... Mo, mo, në fund roshi. Për këtë karakterin tem. Jo. I had a fuck to do this. Fuck it, man. Fuck it, mate. Ah, no. No, I ka e to, kjo mërë djallë tash. O, le diti. Mo, mo, mërë që sa e kalova roshi. Fuck it, mate, fuck it. Na, go. It sucks, man. Fuck it, mate. Oh, tu. Mu, po mritën flokt në gjyrë kafe. Kush do më bo që tu dine së king? Kush do më bo dine së king? Mo, se dita që dhe... Unë, ako më bo, se s'kom shansa me qëtë më tërë. Po, po, mundësh, mundësh, ka dole veç. Jo, s'kish s'mune, mor. Zban. Pse s'mundet? Po ishte tom drejtë shtiva dikon. O, që e këm kap me të parën që to? Kapuqin. Nice. Ja, isha për endë këfarën. Thong shit, drejtësit. Ja, shve, së të s'no reni dilësht, ama vek shilësht. Oooo! As nuk e këm pa rrugin aty. A që është nejtë të kalëqë. Ma ka shnjeq ta ka leq, kush foli vore qeshtu? Që së interesant po kesh kjo, kishe po na kupton. Po dhe? Eja që... E njetin pa ja tokin? Fuck it, mate! Pa ja pa toki. O, mo! Ku... Qa ku ka zorë qëtu arbor e kalove t'ja? Ua, pula në gjiu. Ka... Qa ashtu që e fryje, bob? Kape, kape, finishin, në manet, kape! Puta! E, kako, kako? Putja njerë rikvert! Mamare, mamare, më zbjerë posht! O ka bjen, vet. Se shumë i rond këpju motori. Po du me provu vis me marrë shumë haz. Ka dhe mi ti qëtë, mi ti ka përqen. Me dali pari, ja? Hajt deshu qire kapa! Sens për dit. Kjo e talion e. Qire ku jena njës tona. E gi e këto a ja bre. Vete ka pas që shtu qe vet. Ja. Ej, su duon po dhe. Jo. Askoz. Ardove. Kusho kjo i parit ash? I parbesh. O, arbre është. A, që këtë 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 këtë? O! O! Kajnë e pritën zi, që ta se këm pritë? O, ku, të i një e karbre. Të i një e karbre, në rrashë dhe unë. Që ta se prita. E, kryjtë onë e batë. A, mërë batë se kishë e fatin e bugarkës ti. Që po di ka e? Aso në shim ka di. Hadi ta për cili, qyre. Po qysh? Hada o këtona, qko ka bot, kështu mëre? Ha, hina dika. No! Qysh mërë po ma qëtë gjashtin vend, a to në kini kalua? Nuk e pari. Ka e 4, ka e 3, 2, pari.
Zdi vlo, unë pse jo mi gjoshti, e plot kënë pas me. Ha, ku mështini që shtu mre? Që lisi, që lisi. Bart, unë si më ka di që o ka bot këtu. A toni pas këtë kalu ato sende, a? A, dhe strancu. A shë kell, a meli. A dhe i dyti erë dhe ashtu. Toj, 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 toj. Qa ashtu mboje bob, mboje që të shvici. Lep, 2 of 2. Kuku. Qfar të këcymi të e, erë dhe edhe unë e lap 2. Ku. Ku erë dhe ti ka shpejt? Shumë jo marë. Shpejt, as vetë se di, si të them, unë ty jam të mirë. E ki kryta, aero dinam. E shpoj ajrin shumë shpejt. Ta shumë letë me e hojnë që ta shketë pjetë. Ku rove, rove aty, o? Te vendja? O, lisi ja ulo dhe që shi e e mirë. Në gjithu të nëjtë, në gjithu. Mos u mashtro. Mos u mashtro. Mos u mashtro, jep i gaz. Full. Bravo. Vesh mos u mashtro. Mbaje qëtë tempo. Lisin e kena kështu në bas. Tu në ardhë. Met po meren. Kuku. A dole i tretit ja? Moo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 
I verë për dukë në onegen të, ha? Hajde, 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 hajde! Bravo! Nesë të ashtë tona. Bravo! Hajde edhe njerë e kryva pak pare këto me të paren tash. Hajde. Mosu, mashtro veç më boje që të vi zemër. Edhe rruga është e jotja. Gullet i kom, gullet. Bash. Shkova une, kryva. Edhe lici. Qërë kolka? Yes!